Përshëndetje të dashur miq, desha ndaj me sot një opinion mbi lirimin nga buku të Samit Ait, ku edhe ambasadorja Juri Kim, me cila ka shoqëruar hap pas hapi zhvillimet në Shqipëri, u shpreh habitur për të vendim të radhës, por që i konvenon socialistëve. Partnerite publik-privat, PPP, për mua definitivisht po kufizohet. E para, partia, e dyta, paraja ose pasuria, dhe treta, pafajësia. Ky është pra një precedent i rrezikshëm për gjithë socialistët që kanë vjedhur miliona, ku Kleshe raporton 1.1 miliard, që unë dyshoj se Kleshes mund të jenë perfekt për kontroluar 100% grabitjet, e marrim të myqen, pra këto paqë nuk kthehen, u dashke më bë pak burg, ku sigurisht do lije diska në dosjet, mangut, sepse është Pamela Qirko, ati dhe motra e Ballukut, e cila emëron pra gjyqtarët, shkakon gjyqtarët, prokurorët, dhe ata e kanë për detyrim të bëjnë shërbim partisë. Kështu pra, nëse Arbena Metaj, i sulmuar nga neokomunistët në parlament me ca para për të faktorizuar pra si një forcë e re se po plakën këta, pra mund të bëj edhe i pak burg. Me dy gra që ka, mund të jetë në njëra që ke sëmu shumë e herë fiskale i ka dalë mota, diçka tjetër, ka plot sëmundje, dhe mund të dalë edhe nga burgu, por jo parat. Kështu që, Edi Rama si Enver Hoxha që ndronë pra në kryet të pushtetit, shokët, Enver Hoxha i vrisë e kjo kuptojnë nuk i vrejt do, se është jemi demokraci, edhe i futi qikë në burgë shumë, ata silin pare për partijin, silin vota, partia që ndronë në pushtet, pasurohet, opozita ka gjetu lërzim bashën, mashtrusin Qyla Gjion, ordinerin e cili pasi i falin 100% partive, dhe sot me Berishën në krye, me 20% votave, kanë vetëm 5% pushtetit, socialistët kanë pra 93% të pushtetit, dhe që ndodhë, del Basha edhe kërkon. Justifikimet, mbledhë satëri dhe del. Kështu që Edi Rama e kam të rezi, socialistët e kam të rezi, burgjet, drejtorët e doktorët që firmosin e qytetarët e kam të rezi, populli merë aratin. Kjo është arsye pse largohen shqiptarët. Unë ngopën e kuptuan kush janë ndërkombëtarët, kush janë shqiptarët që betohen para flamurit, që marrin votat e tyre dhe quhen politikan, dhe shqiptarët ju kanë ngjerrë në dorë pasaporta dhe të zhduken nga sytë këmbët. Kjo është e vërteta. Mirë pafshin dashur miq në precedentin e radhës për trimat që do të hynë në burg për partinë dhe do të dalin heronj milioner. Gjithë të mirat.